ju më do ta them, do ta them se nuk e mbaj më. Jo, do ta them apo them. Mos më ndërprit se do ta them. Të lutem thuaj. Jo, do ta them, nuk të kam mik, të kam shok, po do e them se nuk e mbaj dot më plasa. Thuaj. Ta them? Po mos e thuaj. Po mos e thuaj, them fare. Jo, në çoftë, jo, në çoftë se, në çoftë se. Çiko si është problemi? Ti e ke vënë me. Pra e kam. Jo, jo, e ke vënë me. Po e vën. E mbaj, e kam. Ti e ke vënë mend që në Tiranë ka shumë lulishte. Çka ka në Tiranë? Lulishte. Lulishte. Po ta në. Po ta. Se si ti thuash? Si mund ti thuash? Qeshi plaka me një dhëmë të rënë. Qeshi miza e gëzuar ku pa pjatat e palara. Dhe në lulishte të presupozohet se ndoshta jam në gabim unë. Si parqet e Austrisë. Dinjitoze. Shpresi që më poshtë shumë larg e gabe më po. Mini. As mi mom me poza po. Po s'më çon gjë shkup. Shkup. Edhe çik më poshtë. Më poshtë shkup s'ka, s'ka. Kabinon ohri, si ohri. Shkori ohri struga. Ohri ka liqeni saj ma të qenka. Po bra. Bra, lulishte, se bajza ju jeni me shkohë, se nështë e gabonin. Po të ndash, vetë rënja e fjallës. Amina gjëtë në kokën. Lull, Amina, lull. Lule. Ishte. Lule, lule ishte. Lule, duhet këtë lule. Lule. Nuk është pimishte. As shkurrishte, as zallishte, as barishte, po. As nevojtorishte, kupton as as shkopishte, po shkopi. Është lulishte, qenishte që ka vetëm qen. Lulet bukura ka Tirana në lulishte, ka qen kënga. Pacikishte që ka pakica kombëtare. Bravo. Ndiqeni pak këto lulishte lule. Parqet e Tiranës, që tërheqin kaq shumë turist, plot 2 turist në vit. Urdhë. 2, edhe këto vinë se i marrin me zor këto agjencisë, nuk është duar. Bravo. Ndiqi pak lul apo pemishte. Lul. Ska pëmishte. Lule, luli. Moj lulie, lul, lule. A i e ka lul ba, nuk e ka luli basha. Dini pak. Edhe pse shpesh në zgjedhjet elektorale na premtohet për shtimin e lulishteve, në fakt në kryeqytet janë aq të pakta sa që numërohen me gishtat e dorës. Ndodhemi pas lulishtes së operas dhe baletit, ajo çka të bie në sy është mungesa e luleve. Këtu ka vetëm bar. Kalojmë me shoqëri, po mirë është ke dhe lule, me që kjo quhet lulishte, kjo nuk ka lule vetëm barka. E njerëz, duhet ke dhe lule rreth e rrotull, të tërhek më shumë. Mua më pëlqen vetëm për ajri, po ambientet e tjera qoftë për pasërtin, qoftë për këtë barin e shkelur, nuk më pëlqen. Edhe e para nuk ka mbjellur lule që këto të tërheqin njerëzit më shumë. Zonë tjetër pikërisht në zonën e ish ekspozitës për të parë nëse edhe në këtë lulishte ka lule, por fatkeqësisht këtu jo vetëm që nuk ka lule, por edhe bari ka filluar të thahet. Duhet të kishte lule, duhet të kishte nga dia llojet e luleve, duhet të kishte sepse është në interes të këtij populli të fëmijëve që vinë luajnë. Që janë, nuk janë të sakta, jo që këtu shumë pak ta janë këto lulishte, po edhe këto që janë nuk janë të sakta këto. Lulet i kanë qënë drejtim të paditun, fatkesisht edhe puna stolave, që bëmë të ufut në i gosht, të kap tetanozi që s'ka dërman, s'ka doktor që të bënë dërman. Ndodhemi në një tjetër barishte që i thonë lulishte pikërisht pranë zonës së ish stadiumi Dinamo. Në këtë barishte, jo vetëm që nuk gjen as një lule, por edhe rrugët pranë saj nuk janë të shtruara. Shumë keq kalon. Po pse? Pse se s'ka asnjë gjë, as lule, as stole, as gjë me gjëje. Kështu që neve moshatar dërmas po gjejmë, s'kemi ku ulim, s'kemi ku rrim.
Paqet me randorake në mimi. Po si se mbollit një mëllagmër, një hajde këtu. Një mëllagmër, një mëllagmër. Të rinjë atë një dhe, të rinjë mrapa të mëriut. Mëriut në avia anash ne. Nuk përgojmë kara i fila. Urdo? Nuk përgojmë kara i fila qika shkutra. Mëse... Mëllagmër, një mëllagmër. Mëse ndaj ka i shumë se të shkogoja lëngë aty në gjithë. Dy ferra gomari se e ka në lullën plu. Dy ferra gomari. Lullën Tirone mi nuk ka pas kote në vetë, dhënë lullën Tirone. O shkjo shkure që qitë është... Hamba, qëke. A ishe ti që popull, si popull që the bar, doham, dhe si përkullemi? Po kishe thëmë doham, lullë, dhe si përkullemi? Do kishe lullë. Ja, më dhëmë bar, doham dhe me siguruan vetë bukën në vëmë, barit. Te ishe bar, bar të soli. Bolle bar në Lazarat, e hoqëm. Ke vonë mena të sratët të shikë të tre, kam jetë lule, lulishtët minoni, lulemi për... Po këto lule që janë këtu, janë lule që duhet ishin atje. Aha! Se ti, nuk putë marrë shere në lules ku e në lulishtët, kur jemi 120 km në orë, atje... Gjitë kodë e gjithë dhe lafa që onë... Dhe po tjetë e lule e dalë, të vire dhe kare fili kështë më dojë. Ah, bravo, bukër! Lulishtët që ka Tirana, plot me luli ishte basha. Kishte dhe vetëm dhe. Edhe çak lishte, kishte aty çak nuk kishte. Nëse gjithsesi kjo gara e fundit do jetë ashpër e bukur. Ai që do të fitoj, do ta bëj Tiranën për të themu ty. Paçë me lule ka për ta bëu Tiranën. Kjo fusha do jetë sex, drogë and rock and roll. Atë parën mirë. Sex ka se ka vetëm. Po, këto dy tjera ti le më se s'na ma Messi. Rock and roll. Se duhet me s'na. Droga është. Rock and roll. Ose ngjova, të treja do kemi, të treja, s'ka problem, okay, okay, se kisha nuk e... Po të thashme? Po pra. Natën e mire për shëndetje. A, që a kje që që tha, seks, drogë dhe rock and roll, tha? U? Këtu a kanë qeverisë Shqipërinë 23 vjetë me këtë logikë. Seks, drogë dhe rock and roll. Po më duke se... Tri një vajzat. Dhe për një ti, që po më qërëllet dhe mua. Tri një vajzat. Tri një vajzat. Flonza!